të këm kontakte me to që s'ko nevoj me full në gjuhën anglisë dhe së është treneri komtarës, full në gjuhën shqipe dhe për kthysi cilë është okay. Qartum, ka, të qartum. Ka, ka tensionin në stadium, regjia videon që është publiku, Taulant Hodaj, Edhën Zhegrova me pjesar të këmtarës rumune. Wow. Ky është Taulant Hodaj. Raportohet që pjesëtarët e këmtarës rumune kanë sulmuar edhe kanë tentuar ta sulmojnë edhe Zhegrovën dhe këtu më njëherë në mbrojtje ka dalë Taulant Hodaj dhe kryetari i Federatës së Futbollit Rusë Agim Ademi, cilët i kanë ndihmuar yllit tonë në këtë si ta quajmë përplasje. A pse tashmë tensionet janë të larta nga të dyja palët? Është Bajram Shala ai i cili pushiet në pamje, këtu ofër është Agim Ademi, nërsa kjo është Taulant Hodaj. Si pamje, më kemi parë këtë gjamëti, ndeshje futbolistike, po edhe të Kosova nuk kemi parë. Ta s'kove në regull, dhe me thonë. Qa e me kapeli, sa t'ja e kushkese? Po, a i pjesëtari i këmëtarës rëmune. Wow. Ta që nuk përnjohem të njerë kush ka qenë, po... Krejtë këto do të mirën pasysh. E kjo që po e sulmon Zhegrovën? Këmëtarës, ta aj me kapel. Kjo është Zhegrova? Jo, aj me kapel është një këmëtarës rëmune. Po, është Taulant Hodaj që përnjohem. Kjo tjetëri është Taulant Hodaj. Ah, okej. Aj e ka këtë bejgjin të këmëtarës, të këmëtarëve zakonisht i kanë gjyrë gjelbërt që i jep akreditimet të UEFA, që të lejohen me hynë stadion. Kjo të regon të të që ka shumë lëshime në këndeshe dhe kjo nga bënd në fakte, që këmëtore ju në pos fakte sa ma shumë që njësë dhe të pas ankesi që të këtë komisionit, të mërë një vendim të qartë që dhe të edhe nuk prej ashtu të mundësia që na do t'i morëm 3 pikë tavolinë, për arsysë shumë ka dhe të fakte cilat e dëshmojnë, dhe të që nuk ka qenë gjithë shkanë regullë në bazë, të soj që ashtifet edhe tashtë këto që pishohëm që është një shka pak unë material shumë i mirë për këmëtarën tonë. Dhe mendoj dhe të që ndesha në moment që ka përfundu këtë formë, ende nuk është verdikti protokollin ndeshe që mund t'jape 3-0. Mm-hmm. Në kësë rrasë është gjithmonë ndeshe është kënë të komisioni. Komisioni pastaj do t'a merë vendimin se si do të tjetë ndeshe, komisioni parë. Pastaj pas komisionit parë, do të pasoj do të nëse jape të 3-0 Rumanisë, atër do të kotë të drejtën Kosova që të ankuat dhe vazhdo do të komisioni dytë. Nëse komisioni dytë i shkallës që është një komisioni UEFA-s për të rast, atë do të mundën Kosova të adresojnë në kasë. Këtë që janë dhe nuk kemë, do të të nuk mundet më publiku asë të një do të të konfirmim zërtar për ndeshe, se kështë është protokolli i ndeshe të futbolës që menaxhon të gjitha ndeshe të Evropës, po dhe gjithë shtetë. Okej. Okay. Këto, në fakt, është një pamje tjetër që i jep më mirë këto tensione, për ja dërgaj regjisë, se ka shumë kolegë gazetarë që kanë shku në Rumani, me përcjell nga afër, në momentin kur ka pasur tensione, është Taulant Hodaj, zyrtari ligjor i Federatës së Futbollit të Kosovës, Bajram Shala, kjo pjesa, në momentin që ka përfundu konferenca, për raportohet dhe ekspedita kosovare ka marrë rrugë për dalë jashtë stadiumit drejt e autobusit, ka ndodhur ajo përplasja dhe më pas kanë reaguar zyrtarët e Federatës së Futbollit. Deklarimet pas ndeshjes Arber, përzinë si kapiteni, menaxheri... Mendoj që Amir Rahmani ishte pak sa më i qartë në atë se çfarë në të vërtetë ka ndodhur nga para lojës, gjatë lojës dhe deri te incidenti, në rast se vazhdimisht është thirrë kori Kosova-Serbi absolutisht është e papranueshme edhe për UEFA-n, jo vetëm për thotë për Kosovën, pasi UEFA decidivisht i ka bërë të ditur Rumanisë që ta bëjë mbarvajtjen e dur dhe të ndaloj le të themi ashtu tifozët e vet dhe kushdo i cili tenton mos ta bëjë lojën ambient të dinjitetshëm për të përballur Rumania me Kosovën. Kam përshtypjen që Amir Rahmani tha se
është ankun njëre të gjyqtari nëse zgaboj, pasaj edhe për herën e dytë dhe herën e tretë a kur vendosëm u largu ishte ajo sepse gjyqtari nuk mirte parasysh ankesat të cilat ne i kishim nga të cilat posulmoheshim me fjalë raciste ndaj nga në fakt tifozët prapa që i kishte Porta apo portieri i Kosovës. Këto ishin do thot arsyet të dhëna të Amir Rahmanit pse lejtar